Edhe mrekullitë e Isait alejhi selam, nëse lexohen sipërfaqësisht ose shikohen sipërfaqësisht, ë gabimisht mund të japin përshtypjen te dikush se ai është Zot. Pse? Për arsye se ai i ka shëru të verbrit. Ai i ka shëru nga lebroza. Ai i ka ringjall të vdekurit. Mirëpo, a ka pretendu Isai alejhi selam se këto mrekulli të cilat po i bën, i japin atij statusin edhe pozitën e një zoti? Përkundrazi. Ai kur i ka manifestuar këto mrekulli, e ka shfaq varësinë që ka prej Allahut xhelle ue ala. Edhe ka thonë, in enni kad xhi'tukum bi ajetin min rabbikum, enni akhluku lekum min et-tini, ke hejeti tajr, fa anfukhu fihi, fe jekunu tajren bi idhnillah. Unë kam ardhë me argument, me shenjë, me provë, me dëshmi prej Zotit. Unë nga dheu e krijoj një zog. Fa anfukhu fihi, edhe i fryj dhe me emrin e Zotit, me lejen e Zotit, me vullnetin e Zotit, bohet zog. Domethënë nuk po thotë që unë e kam kriju, që unë ja kam dhanë shpirtin, jo, është me lejen e Allahut tebareke ve teala. Wa ubriul ekmeha, wal abrasa, wa uhjil meuta bi idhnillah. Dhe unë i shëroj të verbrit, edhe ata që janë nga lebroza, dhe i ringjalli të vdekurit, bi idhnillah me lejen e Allahut xhelle ve ala. Pra nuk ka thonë se unë po e bëj një gjë të tillë, nuk ka thonë se unë jam Zot, mirëpo ka thonë se gjitha këto unë i bëj me lejen e Allahut tebareke ve teala, me emrin e Zotit, pra me vendimin e Zotit, me mbështetjen e tij, me ndihmën e tij, me vullnetin e tij dhe jo se ai i bën.